kam qef më ndaj larg, por ka momente që duhet jem, sepse janë disa situata që nuk më pëlqejnë prej kolegëve të mi trajnera, sepse e shoh që në çdo ndeshje ose çdo pas ndeshje sulmojnë arbitrat, sulmojnë egër. Njëri thot i s'do të arbitrosh mua, tjetri thot kamera, tjetri... Domethënë është një presion që bëjbohet arbitrave në maksimum. Unë jam në shku me kartel të kuqe për kur gjo, në ishën e partë kampionatit, kurse shoh që këto trajnera që bërtasin, shajnë, mundin me bëha gjithë qa, nuk po dënohen, nuk me marrin kartelat kuqe, edhe me fjalë që thojnë mas intervistave. Kështu që ka raste kur duhet kuptojnë që edhe Shkodra ka zot. Po e kam fjallin edhe në ishën e fundit me Egnatin. Nuk e kuptoj, gjyqtarët e FIFA-s duhet kenë autoriteti qik më tepër, sepse të shash nga fillimi deri në fund, siç ishte rasti Aleksi që shohat e pafund edhe arbitrat, po edhe në pushimin e ndeshjes që bënin presion te arbitrat, apo edhe mas ndeshjes nuk më pëlqejnë, duhet kena më autoritet, sepse mandej acarohet, agravohet situata dhe nuk është mirë për futbollin shqiptar. Normal që është një sfidë shumë e vështirë. Dinamo ka një ekip të mirë, një ekip që pretendon, por e shoh që janë tremën, si Egnati, si Dinamo, mënyra se si ato komunikojnë mas ndeshjeve, në intervistat, konferencat për shtyp, janë shumë tremën, sepse e din që ne jena këtu, edhe jena më të mirë se ato.